Nëse opozita është pasuri kombëtare ashtu siç thon, na lejohet edhe ne që nuk kemi pjesë e saj të themi dy mendime. Pse Shqipëria sot më shumë se kur ka nevoj për opozit të fuqishme? Dhe me sa kuptojnë gjasat, opozita nuk e ka këtë fuqi. Ne e kuptuam gabim ndryshimin. Ne kujtuam se ndryshimi do ishte çau priv të ulet hoxha. Në fakt, ndryshimi duhet të vinte në të gjitha dimensionet. Në rast të parë, në qytetari. Në rast të dytë, në nevojën që të gjithë kemi për të respektuar ligjin. Dhe jo vetëm një pjesë e jona. A pati zgjedhje në 2021-shin? Për mua, jo. Që një përsëritje, një déjà vu e 2017-s. Pak a shumë, fjalë për fjalë, siç ndodhi në 2017-ën. Edhe kaseta që vuri opozita për të justifikuar humbjen është po e njëjta e 2017-s. Ma vodhën. Por unë po ju them që edhe Berisha kur mundi Fatosnanën nuk e kishte më të lehtë. As Rama kur mundi Berishën nuk e kishte më të lehtë. Por ata u përballën dhe arritën të fitonin pa patur asnjë mbështetje institucionale. Për mua, mbani këtë doni, nuk është qëllimi im të jap receta nëse duhet hequr Basha apo Berisha apo kushdo tjetër. Por ajo që bie më shumë në sy është kjo gjë. Në rast se brenda partive të rëndësishme të vendit tonë nuk ka demokraci të brendshme, askush nuk duhet të shpresojë që mungesa e demokracisë brenda një partie do shoqërohet me ardhjën e demokracisë për gjithë shqiptarët. Thirrja ime vetme është kjo. Një opozitë fuqishme, e re dhe e freskët mund të bëjë gjithë dallimin.